Dinastia Marubi, 100 vite të studios fotografike shqiptare e kuruar nga Kim Knoppers, është ekspozita e qelur në Muzeun Marubi në Shkodër. Pas ekspozimit në Muzeun e Fotografisë FOAM në Amsterdam, fotografit e përzgjedhura nga arkivi i 100 viteve qëndrojnë hapur për ardhshësit vendas. 100 vite të fotografisë në fakt vjen si një nën titull simbolik. Është më shumë rëndësi që ne jepni mundësi edhe publikut dhanas të shikojnë një ekspozitë të cilën nuk ka pas mundësi për me e pa. Ekspozita shoqërohet me një përshkrim të kësaj tradite të rapsodëve të dritës, rreth vitit 1850, jo shumë kohë pas shpikjes së fotografisë, kur italiani Pieter Marubi mbërri në Shkodër. Në këtë vend, ai nisë që të shkrep fotografinë e parë duke përdorur metodën e plakës së metalt. Koleksioni i jashtëzakonshëm i Marubëve, me rreth 500.000 negativ, konsiderohet nga historianët e fotografisë me rëndësi të madhe historike, sociologjike, kulturore dhe antropologjike, gjithashtu dhe artistike. Këtë pasion për fotografin pas vdekjes së Pietrit e trashëgoi asistenti i tij Kel Marubi, i cili mori dhe mbiemrin në nderim të tij, duke e trashëguar më pas edhe tek i biri Geg Marubi. Ekspozita do të qëndrojë hapur në Muzeun Marubi deri në datë 2 qershor.